Pe di, ma ujron se provu e shme gjithë keq. Përshëndetje. Si, e mire, e kom një shpërblem. Po ju jam për gutë pak, ha. Ok, fajnë dire. Mirë, fajnë dire. Jemi vre emisionin 05, e kom një pytje me shpërblem, në rast se përgjigje sa kish shpërblem, bele piercing, kam mjolta piercing. Pytja që kam për sot është, a e din cili është qyteti i Çekis? Jo, nuk e di. Nuk e di. Dhe në shumë e thjeshtë. Jo, s'pe di, ma ujron se provu e shme gjithë keq. Ok, në regull, fajnë dire shumë ke knaci. Natën e mirë. Përshëndetje, e kom një shpërblim për juve. Si, e mirë. Mirë, falim dire. Jemi vre emisionin 05, pyetja që kam për sot është, a e din cili është krye qyteti i Çekis? Në rast se përgjigje sakt, kish problem. S'po më kujtohet. Dalle person kish problem. Jo, s'po më kujtohet. Ok, në rregull, falënderoj shumë, ke knaci. Përshëndetje, si e nani mira, a keni koni minut? E kam një problem për juve. Pyetjen shumë thjesht, a ke koni minut? Belly piercing. Jemi pra emisionin 05, pyetja që kam për sa dësht, a e din cili është krye qyteti i Çekis? Vesh një problem e kam. Praga. Po, përgjigja është e sakt. Je fituse e një belly piercing nga mjolta piercing. Prej nga je? Prej Klinës. Klinës? Po. Nuk për di sa ki problem me ardhën Ferizaj, se mjolta piercing gjindet në Ferizaj. Okej. Okay. Edhe ki gratis në belle përseng, pra. Falem dirit. Pse jeni sante në Prishtinë? Veç dole me ongër bëk tash po këthejme të shpia. A studiani apo di qka? Po, krejti vojna dhe punojna dhe studiojna. Qka vojnani, qka studiani? Mandeja ty do të njëra ja, ty dje. Për momentin jam Prishtina mal të punu. Prishtina mal. Po, edhe tash jam fakultet në Gjuangleze. Gjuangleze. Po. Studime si bojtë sen? Mirë. Cilin vetje? Në vitin e fundit tash. Ok, real. Shumë suksese për ti. Po jo? Qka punon edhe qka studiani? Jam Neil artista, studiaj shkenca të ushqimit, në bëta, viti fundet. Ok, rejl, shumë sukses edhe për juve, fajnë diri shumë.